Telefonin tim, unë kam të gjitha projektet këtu. Jo, unë dua thjesht kush i editon videot. Megjithëse ju morët me planin tim të qenit, që është një video që do transmetohet në kanalin tim në YouTube, të lutem më thuaj vetëm kush i editon videot. A mund marrë me këtë përgjigje? Veti editoj videot. Sa e sigurt je? 100%. Okej, në rregull. Ani çfarë bën ta çojmë gjykatë? Ti keni diçka për të shtuar sa i përket kësaj pjese? Po si gjykatë. Jo, unë thjesht unë di shumë mirë. Po ti fol më gjoc po e dite? Ti fol me emër dhe me mbiemër dhe në orar pune. Tani ti lutem mos ta zgjoj. Ti më thua se editon ka video të di diçka që vajzat për mund të editojnë videot e tyre me një montazher profesionist duhet na thuar, sepse kjo se unë jam një zotërua, diskutuar shumë mirë e kamerës, e editimit dhe kreative në ide. Nëse unë do gjykohem se ka kapur planin e qenit. Ti po thua që vajzat përdorin montazhier apo jo? Patjetër. Kush nga vajzat? Denisa, Gerta, kush tjetër? I vura ndjes Denisa, meqense sepse thjesht jo, po ti në momentin që e thua i bie që e di sigurt, tash i po thua që ndjes Denisa. Po, le të më shpreh. E di sigurt apo nuk e di sigurt? E kam shumë përdor montazhier Denisa. Personin e një. Po, Denisa. Edhe personin. Po. Denisa? Dhe una, unë po të temë, ajde mi shiko. Argjira, falj, falj. Lutëm. Êshtë... Mos të abim gazmore situatë, Argjira. Jo, jo, së shë gazmore është. Jo, shumë e sa situatë. Kjo është rasti që Adisa për përdor që mbrojtja më e mirë është sulmi. Fillimisht më sulmoj mua më tha gënjen, por doli që gënjen dhe vetë. Tani po sulmon Denisën, tash i do presim që të sulmoj dhe ty si drejtu si janë. Naka, na, edhe ta ndrymim. Luta, mund të shikosh projektet e mia, i kam të gjitha këtu. E di unë Denisa që aplikacionin që ti po kam shtuar ku është shumë mirë. Unë pas kamera më duhet të di se për çfarë po flet Adisa, sepse po vjen Denisa të lutem më thuaj çfarë programi përdor për editim. E ka prequel, e di unë sepse e kam të njëjtin aplikacion. Prequelin video clip. Ku e merr muzikën Denisa të lutem? E ka vet aplikacioni sepse e ka mund të njëjtin aplikacion. Jo, pse po përgjigjesh ajo? Sepse e kam të njëjtin aplikacion se ka marrë nga Denisa, sepse nuk më dha një përgjigje. Po ta japi një përgjigje. Japi përgjigjen. Kam t'ja japësh përgjigjen. App Documents dhe unë instaloj çdo gjë nga YouTube-i edhe për efekte të ndryshme të lutem. Një sekondë, nuk po e kuptoj çfarë po thotë. Po ç'na u çmenën kjo? Duhet të gjykohet për këtë pjesë, shumë e vërtetë. Prandaj dhe po e them që e kam. Unë jam të gjitha me fakte. A ta marrin personin në telefon bashkë dhe ta dëgjojmë këtu? Më merren telefon këtë dush merë. Këtë dush tani mos lutem mos ofendoni inteligjencën, se është e tepërt. Ju do marrësh në telefon. Mendoj dhe inteligjencën në çat ke shtirë, po na marr në telefon këtu? Jo, nuk do, jo, nuk do ta marr në telefon. Thjesht un kërkoj mirëkuptim në këtë pjesën e argumentit, sepse un jam një person i rritur dhe nuk akuzoj të lutem Adisa se duket sikur gjithë po të sulemi, por por më vjen keq se në momentin që e thua një fjalë, mendoj që duhet të qëndrosh deri në fund, sepse nuk është okay që ti e thuni fjalë pastaj tërhiqesh, pastaj i thotë Denisës që un do marr dikën telefon dhe pastaj nuk e marr. Asnjë fjalë nuk jam tërhequr. Po e bën, më vjen keq po e bën. Okej, në rregull, tërhiqem, dëshironi t'ju kërkoj ndjes, Denisa si ishte të lutem, Denisa shumë thjesht mundon. Në filozofi është një vrarje ndërgjegje të bërit tjetrit të ndjerë keq. Nëse ti të duket sikur ndjesa jote për ne është luks, gabimi jot më i madh është jo, neve shumë thjesht na apo mos ka ndjesa, po si detektive.